Shka të kam mshel goja, ma? Ha? Qera dhe s'tu nalë ke. Gjithë ditën dje, bla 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 bla, shoqet e mia, shoqet e mia. Po kur që Ragip, qështu? Shka qështu? Po shkoj për dit, po mushi ujë te kruni, po shetiti pak livadhe, edhe ato gratë e Ademoviqe, pisha, në qështu. Edhe, bjeri shkurt, më së më qitë kodër në kodër. Kallzo, shka pas kam gratë e tyne. Po, jo, po jo, s'kurgjë veç diqysh sot krejt ndryshe më doken. Qysh ndryshe? Shka paska te ato ma ndryshe se te ti? Pa aj, koha po ndrron aty njeri. Jo, ore. Po, herë diell, herë shi, herë ashtu, herë kështu, e po dohet edhe tesha ndryshe më pas. Shka ka lidhje koha me teshat? Po bjeri shkurt kallzo, ku po do me dalë? Fol de. Që besa m'erdh boll inati, kur i pash ato gratë e Ademoviqe me tesha. Krejt ndryshe. Po çfarë tesha paskan ato, që po ti kësini te ato? Po jo bre, po vetë qështu është kanjëherë pa dasht ti kësyni diqysh. Kqyre ti shpijën tone, e mos ti kësyni te gruja Ademit. Jo, po, deshte edhe si ato. Shka si ato? Mshile gojën. Këtu, unë e kolli. Nuk je n'shpi të Ademit. Atje s'dihet kush han e kush pin. E nuk dihet as kush kollët në shpi. A more vesh? Ani, ani, o ti njeri, qysh thush ti, po qëto tesha më kanë vjetru, pi burrit parë i kam. Mos më përmen burrit parë. Shka dreqi më çoi m'u martu. Dhe që shka më gjetë. Aja kish ble fustan, aja kish ble demija, aja tjetra kish ble lira. Edhe mshile gojën më. A mos deshte kafe? Zeher po du. Ua, baca Rakip! Oh. Pa, mujtë a je qysh je? Që mirë, valla. Shka jemi, si? Po, mirë, mirë. Po, U nisa pak thash të shkoj ka shpia Ademit. Ademi? Po. Valla fort mirë po bëjsh. Se me thonë drejtën, ty a t'shitet fjolla pak e, i ki fjallët me vend se pa të kallzoj, shpia Ademit, hala ka më ka shkaj. Po, po. Valla, e kam ditë. Pi se më grabitën çikën. Asaj shpije nuk i po i vjen era mirë. Po, shka paska krizë? Krejt n'ahër, bac. Qysh n'ahër? Ademi, bac. Kish lu menç krejt. Shka je tu folë? Krejt gratë i kish shti n'ahër. As te ke me ni për këtë punë. Qaty gratë me lot, tu hongër, tu pi, mas vetë. Shka po thu bre? Pa e kanë bo, një Fredi një hoxhë me shu. Sheh Zotin. Po unë kam ni pi katunit, se ai ka lujt pak ama, bash deri në qëkëtë derexhe s'ma ka marrë menja. Po hajt shkoj ta shof. Ane baca Rakip, ishallah hajr kjo punë veç. Sheh Zotin. Estagfurullah, estagfurullah. Aj, a po më bojnë qëta, unë e kam shna, pas na lujtë. Be, be, be. A Adem, Adem. E di që je budall. Ama s'e kam di se krejt paskan lujt. Kadani, kadani. Kadani. Çështë unë ju zgjidhi. Mos u tutni. I. Hajde, mësë, mësë. Aha. Kadale, kadale, kështu, kështu. Ani, ani, po i ka kështu. Hajde, hajde tash. Hajde, hajde. Hajde në mushi, hajde, hajde. Hajde në shluk ne, hajde. Hajde në mushi jo, hajde. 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 Hajde jo, keni, hajde në mushi me gjujt, hajde, hajde, hajde ju të partë nisru, nisru ju, hajde. Hajde. Tom, Ez moj se s'ka met kushë me ju këshirë juve, moj, kër kushë nuk ju këshirë juve, moj. Ez moj më shele atë gojë, moj. E, Allah, me kjo lop. Nisru, nisru ju të parët, hajde në mushi mu nis. Hajde. Hajde, hajde, se burra pi thoni vetit. Që? Hajde. Hajde. E, nisë shka thave. Hajde. Daut, Po këta një kajë të do. Daut, mëson, Daut. Gjani babushën, mëson. Mëson. Hajde, bro. Heci, heci. Hajde. Kudër, kudër e keqe. Nuk mo që një javë që kjo në shpijën teme, me një ren me shoqe me dalë. është të shpia. Po shuj dhe rakep se po na një ndikosh. Edhe, o ti njeri, krejt gratë e Ademoviqe ishin organizu qështu bashkë. E tani thojnë, gruja Rakipit e prapa metne. Edhe ti, ka të shkojnë dhe i tjera, edhe ti qësaj rrugë me shkua. Po vallaj që ashtu thanë për dhitë? Thanë ka të shkon aje para, duhen më shku dhe kjo mroma. O, has të shpia. Ki me pasha ka me të ka me ta he ka të dhjes. Po ka dalë Rakip se po të nin, ku edhe atë knaqne me helm ta bën ti. O, shti peshof shka pas ka pas. Zor pi tija i burjot. Pi zorit pas ka dek. Po has të shpia. Po që bre Rakip që ku, ku. Mos më zgat më vetë, ta kallzoj punën e dhjesën e tije. E të shpi, e të shpi. Pse Moj, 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 shaki? kudra e drejt. Qysh me shaki? Pse po më thu kudër? Po qysh më pleq një më allakot, më cullakot, ja, jenë menti, ej. Pse mos më allakot? Qysh më pse mos më allakot? Apo do më desh Kaj cullak më të po ketë katun, ej. Punë e madhe, le të më shofe, Ademi, e Rakipi, pse as kam shka me po? Ja, veç cullak më të po, më. Po le të më shofin edhe cullak. E s'më kudra e drejt. Mos më thuj more kudër? E të shpi, e të... Sa që qytet kanë zej. Haj, me dhe. Hajde ka dhe shka bana, ke lujt kejta. Hajde more se s'ka gajle. Kujna i gojte kështu? Kujta i gajta, kurkujt s'i gajta. Po jo, më rëllo. Krejt po deshën edhe unë u desha. Me që te mirë, ke mirë, ti, Po, ti, ti, kude. Krejt, si gratë e tjera edhe Hec, une. mos më nalu, hec. Eh. Se pa shtim ferexhe se lëm. Po, po. Shejtan. Hajde se të kallzoj. Më ka me shkolla veç për e bojt për sroni. Ah, syl budolla, syl budolla. Që... S'më ka met mo buk. Në këtë katon. Që... Këshere. S'ka mo buk as në këtë shpi. As në atë shpi. Mi fshi. As këtë dritore. As në dritore. Ah, që të llafazonja. Prishe llafazonën. Prishe Miradijën. Prishe vllonzën. Që as të plauka s'më ka met buk mo. Ah, syl budolla, syl budolla. Po me sa por men më rëshqu e që ka zën njerit fije për peshka po nën. Oh, ah. Ani, vallaj, Punën e lehtë e kam, a mund pi rri gati, pa i pa punoj ka teture kur pe lyp nevoja, edhe ma shumë. Që berberi ma mor bukën. Qëra more s'më ka metë kërkun. Që... O, more syl, more syl. Veç me shku që tash dy katuna, tre ma larg. Katun tjetër, ja mu hunë qëtu, e me kqyr yjet përpjetë, apo levritin. Natën dush me fjetë, ditën si sheh. Ah. Ja, veç me shku, mu shku me mu bo çirak i berberit. Hanë me i mëtë me moj me veti edhe naj ditë, se Nal, që më gjatë punë e kom pas. Ha, syl budolla, syl budolla. Çka i ke bo vetit? Ka, ka. Drejto mo. Drejto mo, mos më rreshto. Kështu drejto. Qashtu. Mos deshte me nejtë në komë, elbet më qu. Nuk jam tu të thonë as në kom, as ulë, qështu të më rrish drejt. Gruja plakë me nejtë drejt. A je në men more njeri? Unë unë në men jam shumë mirë jam, po ti me ato rejet e tua jeni hallakat të trijat, po. Thu ti se s'keni burra në këtë shpi. Mule me dalë jashtë atje në sherr me më shku. Mirë që s'ju kanë pa këtë katuni se mjerë ju që kish gjithë. Edhe lajeni komt e pijani ujin atij Rakipit, që ju nxjerri pej pej nahër atje pej te lopës, se pasha din e pasha imon. Që atje me muj kishni nejt, te lopët kishni nejt. Po, more qysh jo. Ani te lopët unë do të rri, me muj. Mos ma ngrej zonin di me thonë. Që bëjmë pak ujë? Ani që që E ka një sfiti me mu tha. Që me njerë ta pi. Ec. Ja, u rrokat krejt kë. Ademi, ty bësë të këvarës. Kqyre kudra dreqi sa mirë mo demën, kqyre kqyre i kujto emrin që thash. Ademi. Ah, kush je ti, kush nuk njeh ti. Ah, kush je ti. E ma ujnë më shpejt. Që? Qashtu. Që ta prunë, merë. Ah. Edhe ngo mirë që po tham. Derisa ta pej ujin ti ki me ma knu naj kongë kështu. Ani be burrë qështu, sha. Qashtu. Ni na no na. Për Ademin. Abe, Ademin e nonës unë e ti ja fëmive, po të do këna me më kënu kongë të fëmive këto një nanonën, një nanonën, se mu të që të bajnë një nanonën unë e ti e. Që naj kongë qetër? Çfarë me kënu tjetër, veç me kënu me ta kënu kur të kum pa herën e parë te Zabeli. Kështu te Zabeli dhe njërën e parë kur janë taku atëherë. Jam të ushtri me fletë edhe këshyrë, naj kongë pak ma të letë, më zmaj gjumi ma shpejt. Ç'është? Kur të pash hera e parë te Zabeli, E ç'është? zemrën ma ke nalë, që ato me të kënua? Kënoma që ta? Ani, ani, kur të kum pa te Zabeli, si t'i dajta. Këno mos, se deri sa të më zonjë gjumë, ki me më këno mos më nalë. Ani, ani, hajde. Ç'është? Hajde, o Adem, o faqezi. E sa mirë ma dihemi në kudrë e dreqit. Fërfëllojnë fëllazat. E, ç'është? Fërfëllojnë fëllazat uje. Fëllaza, fëllaza. Uf, unë përvlove, be dreqi ta unë. Qysh kalun qejen? A valla ti njeri na knaq, shumë mirë, u, sa mirë. Jeni knaq, ha? O, jo, jo, be, u, më përvlove mëre. Jo, be, kurgjo sen dunja të zotit s'kish pasën. Pa lidhje ish kam, pa lidhje. Mm. Sen s'kish pas, ha? O ti që vit ma bane? Qa deshte me pas, shejen? O ti, o ti hyp se të vrava, zhdryp se të vrava. Unë të thash një herë, mirë, ma hine. Apet thash keq, apet ma hine. Ka dalë mëre se më bane ka tran, ty bistik fa. Shka të baj mërë, shka të baj one? Qyre? Shka të baj? Po de? Nisja këna. Po s'di mërë unë me knu, a jem vete. S'di me knu, a? Po jo mëre jo, s'di, o ti më sakatove. Këna më një kongë. Po s'di mëre, me çfarë konge, çfarë konge po do më të knu, hajde, pol! Këna më një kongë 7 sahat. A je mëre këtë tokë të bukës, po ku ka mëre, ku ka ti, a, a e di se s'ka kongë 7 sahat? Ka, ka, qysh s'ka. A e di shka, këna ma kongën e Zagrepit, se unë jam të kthy në tjetrin krah, edhe në të merr gjumi. A u bo? More ti njeri, a merr vesh, nuk e di unë kongën e Zagrebit. Unë e ta kisha knu me qef, ama ty be ne di qa. More këna ma kongën e Zagrebit jam të thonë, edhe mos ma zgat këtë muhabet. Ani be, ani, ani. Që se po ta knoj. Ndoj, ndoj. Ej, Ah, Agron, Agron. E dreqi të hangt. Ku hupe kështu, pa nam e nishan. Krejt shehrin e rrotullova, po një dreq e di se ka je ras me atë hallakamën. Hajt se edhe n'birë t'minit me hi, kam me t'gjetë. S'ki ka shkon ti. Prap ke marrë te qikjo llafazanja jote e keqe. Edhe unë s'di ka me shku ma. Shko te vjera, një shpi budall. Shko te baba, një erë ka m'del përpara. Ja, veç qaty te lopët me hy ma rahat. Bare me di se kam punë me gja. O, hajde kunat e arsi vera. A mun e gjete rrugën për në shpi, a jo a? Ma mirë mos ta kisha gjetë rrugën. E, pse, ty shehri s'tu begenis, a shka? Jo, shehri boll i mirë, po qatë vllavin tan s'e jam tu e gjetë kërkun. Që që, edhe ti shkove e cullakaf qështu në sheher mas vllavit, a? Pse mas kujna? Tash të kallzoj qysh cullakafesh me shku në sheher. Ec në orë. Ej, ka dale, ka dale, unë e kam burrë. Po, me... Veç aj mundet me më qu. Po, me pas pas burrë, s'kishe me qështu. Po ishe kanë ma në hije. Hek ma atë shtok, hek ma, s'un çon ti dorë te une. A unë s'un çoja? Jo, s'un Hec në orë. Hec! Në orë edhe ti. Hec, e numër e ti! Hec, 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 hec! Shuj se po ja qet gjumin. Shka për të pja qet gjumin? Ja, me shafë si kanë lutë krejt. Jo, se po më qet punë se unë e ha dajakin, masanej. Dhe kudër, dhe kudër e dreqë, në ka një të folë kështu. Ha? Ora, ki, mëse ardha? Po, po. Pse më Manole ti kongën gjysa, thash me më knu, deri se të më zojë gjumi mirë. Kesh të knu, po Rakipi hin. Rakipi, ha? Ai se ka me nis punë me ti. Mirë se erdhe, Rakip. Mirë se gjeta, po ti, a je ma mirë. Po shejtan, këqyre n'sy, prej sotit, unë e kullë në këtë shpi. Ku dal, ku shkoj, me kon shkoj, ty nuk të intereson hiç, a more vesh. Edhe kur dal me ty rastësisht najherë, a pe di, 50 metra për mas me m'nejt. Valla, qysh po thu 50 metra mas teje me hec nuk muj, se me nejt mas teje muj me hupe tani lyp grun. E kudra dreqit. Ti me hup. A në sheher di mu cllakohet. E ti me hup në katun. Që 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 ti e ti dreq ku për vueti ti. Ti pistik fare dreqit. Mos fol ashtu. Po, po. Ti s'ki tjetër punë. Dreqit. Të natën me dreq. Mos po des naj kush katun e ti menjëherë me rahatu ti. Ty të kanë mirë këto punë. Po valla, qëtu e ki drejt. Bile, edhe ty po duhet me t'rujt, ditë e natë. Pse ti me më rujt mu? Apo des? Qefi të kish po ty, po. Unë me deke te, më le menjëherë me marrë molin. Të na salamati, ti shpiu në shpi. He, më, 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 shejtan. Qu, qu ba ma do boksja më tu. Qu më së më që. He, mërës. A shka jeti, shka jeti. Dreqi që jeti. Ti ti si moci me nanë shpyrt e i. Ti në shpinë kry me gjujtë apet në kamje. Ku ku bre bre bre, po ku i kajte për shejtan bre bre bre. Ty. Jo, jo, s'ki faj. Ma mirë me pas punë me ty, me kafshë, se sa me njerëz. Bash mu, valla, edhe ty, na ka zonë taksirati me nejtë të të lëth, tha të Ademovit. Oj, kunat! Qa ki, more? Me ka je tu fol, bia? Me lopën. Me lopën je tu folën? Po, çka me bo? Ajo ka të dertet të veta, unë të mijat. Qysh moj? Ka erdhe bio ka pike këto ne? Ti a mete në sheher? Ka erdhe këtu ne? Ka, ka pike, pa zotin. Qysh moj ka pika? Burri jot, shure? Qa ka bo moj? Mos më ki përzi punë me burrin tem! More! Mshele moj atë gojë. Ai të e di çka je tu folën. Na që kena dalë në sheher, mm -hmm. edhe për qatë ditë më ka lidhën. Ku, ku sa jam trishtu? Se kena dalë në sheher. Mori unë u tuta, u tuta thash mos më ki lidhën ai sen kungja edhe me, me burrin tem. U dreq shit haunt. Hajde kuna, qu, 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 hajde hinë mrena, hajde. Hajde po hina mrena. Oj ti, prit mor, që me ardhën në asë, për që më ka lidha i burjota. Ku, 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 sa të pas ka shtrëngues, pas na pa. Hajde, hajde, që po të zgjidhi. Qu, qu, bio, qu. Ka dale se më ka pikro. Ani, që, që, hajde. Ku, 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 qu, ama dorën, qu. Op, hajde. U dreq shit haunt, hajde, ku, ku. Rrym bogla. Ku, ku. Ja, s'po më besohet. Kam mendu se Ademi është burrë i butë, ama krejt i tremt ish kanë. Po, a? Jo, ti s'pe njifshe Ademin. Ademi mos ta preft udhën, a? Edhe një herë në 10 vjet e kapin ato të vetat, Ademin. Po pse bre, shka e gjetë kështu? Qysh shka e gjetë? A na shtinën te lopt? A erdhe ti masanej na na nxere? Edhe? Edhe qashtu. Na gratë u veshëm, u lym, edhe dulëm n'shehër, nuk e vetëm hiq edhe qashtu. Qysh? Cullak keni shku në sheher, a? Po çfarë cullaki, o Rakip? Po hajt për zotin, hajt udha marë, edhe hajt bëni selam grus tone. Mirë, mirë. Duknu edhe ju. Qashtu, qysh jeni konë cullak me gratë. Hajt për zotin shko udhës tone, hajt se pe hanë najka edhe ti në vend të Ademit. Ti. Oh. Oh, shumë bre më ki shtrëngu. Ku ku none bre? Qysh po të shkon puna i gru? Ah, kurrë ma mirë nuk ka konë. Nam, nam, o ti njeri. E, qashtu, mos po të kënohet helbet na. A be di çka? Une kongën e di, ama zoni hiç s'më shkon, a? Sidomos sot. Më këpute, shumë a komën. Oj, zbalush! Hajt se unë të nimoj me knu. Prej një shpati ti lëshova sytë kur o t'i pash, o rruzat në fyte. He grua, të pëlqej? Që kjo konga? Hiç s'më pëlqen. Edhe lele, ku E pse çfarë konge deshte? Ku kunon çfarë zoni kije? Po cilën kongë po do me ta knu oj gru, çfarë të pëlqen ty? Kongën e gjarpnit, a e di? Gjarpnit? Po! Jo, Selman Kadrisë po ta knoj. Hajt knoje pro masi Po le mor se boll e mirë ke qaja. Hajt, hajt, knoma naj kongë, kështu, pakës ma shpejt. Pik me rema, shero, shero, hajde pik me rema. Jo be këta, se du këta, një qetër, halo, halo, kështu, Çfare, kështu. mor se du ata, se du këta, çfare me të knu? Oj, zbalush, ku je tu shku? Ka dal, ka dal, ka dal. U t'hongshin 700. Ka dal se këtu ka renson, shkan kur dush ti. Pa ta dhonë lejen. Dreq, shit, hong, dreq. Kunat? Çka u bo? Kunat? Çka po lyp ti këtu në Ballkan? A t'çova nalt lopve? O kunat, era vike shumë, era bagla, era bari, Edhe erdh Flonza më liroi. Ah, Flonza të paska lirua. O, ti njeri, ngom. Qysh e liron mor pa m'vet mu? O, me liron edhe mu, ngom, pasha zotin. O, era bagla vike edhe, ngom. Agim, vallaj gjynah edhe burrin nuk e ka. E po mu dhen, ma ka kallë shpirtin, po te kishe lidh aty be. Po gjynah be shka je tu na bo be me këtë lidh me bre fare be. Pse nuk e ka burrin, po menon që kjo mund mu shëtit në Shkup e Shkodër, a? Hec mrena! Mrena! Oj, s'ka, ku je tu shku ti? Po mos më thuj larushk! Po e vete naj kan? Po po du me shku mrena, u lodha, këtë burrin e kum shi, këtë punë ti kum bo, shka je tu dash? Hec mrena, hec! Ku mrena, nalë mos më shti! O, biri babës. Shka je tu ba more kështu me grujnë, a i trenua. Shpirti ma nxeri, bab. Po qe o babi, ja kum lidh kamën, a lypsh mi laq? Qe i laqi? Se po ladrojna për sheher, as pa i vet burrat as hiq. Po baba, han këtë burrin e kum shi, këtë e kum boe, Po, sot të a? lirue. Po, a në sheher kur po dilni atje, tu i teleis, tu vesh, tu ndresh, tu lije, tu nxi, nuk po vetni, jo. E, lumi babës, unë e kam mendu se e kam pak djalin të lujtë menve, ama unë pasna pas djalë hallall. Bravo me babën, E, kështu po, duhet. a pishe? Është janë në fshinjë oborrin. E sa ne? Ma ne shko një 50 metra më larg shko, ec. Më ka lidh. Ec atje djali A, grotë. më ka lidhën. Ec atje. Ashtu. Po, po, ka dal, ka dal, ku je tu shku? Ka dale. Po ta fshi. A e ke vet dikon që po shkon me fshi? Mor te ari jam tu shku, e s'jam tu shku sheher. Agim, gom këtu babës. Ne ta pastroje kjo oborrin qoshëm qosh ne ta kejt çka ka atje, edhe banu gati pak ma vonë shkojme deri n'berberhane. Pe deti, të rromu pak te ai berberi. More vesh? U kry, bab. Qa është të babushi? Këshire shtrëngoje mirë atje të kama se t'hik. Ma e mirë atje. Jo, jo, lehtë e kam, lehtë. E, qa është të babushi? E, kësh janë këta se. E, Ka ilaç për këto. E s'më i shëjtë më të hej. E sa një bori pastre. Shoma be, shoma! Shoma se baba më ka thonë me fshi oborrin! E fshi oborrin! Shë për se dole të? Po rri, po kujtona. Jam të dalë deri në katun me shokët e mi. Ani dhe? Kur të kthehna, bukën ma ban gati. Morëm vesh. Është. Edhe mas buke na shumë zanë gjumi. Meno ndërkohë çfarë kongë ki me më knu. Ne. Hajde. Hajde. Shkofshe mos u kthefsh mo. Mos fole diçka më banën vesht. Jo, thash, bukën dhe ta bëj masanej. A bukën, Që ta thash, po. Bukën e bëj. E kur kthehna, kur nuk kthehna nuk të intereson ti. Morëm vesh? Ani, ani. Hajde, qështu. Tash ju kallzoj unë juve, kush është Ademi. Hajde se të kallzoj edhe unë ty. Që, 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 që. O, Ademik. U, Daut miku si je? O, Allahi, sevdale po më dukesh, ko gjënë qef këti ki. Pasha një zot, jo veç sot, po edhe dje edhe pardje diçka, krejt nga zë të më nejtë buza. Me pas ditë se ilaçi është që aty, më t'i vakt ja kësha kry kësaj pune. Vallaj për mik, s'ki faj. Kem të bëhuar me këtë katunin. Kështu. Po mirë për por, pa del më vëlla gruja në qejer, pa e vetë burrin, pa e vetë kanë, edhe çfarë del në? Çulla. Jo, jo, shu, shu, shuj se nuk kokoritën para katunarve, nuk i ponë se pasha as zotin, ani koromer dhe në dita. Qysh ka lut, thash, jemi knaq të në sherë, dhe këtu dredhu kështu, këtu të çulla kapë, të thash marrja e zotit, thash, adi, ku është gruja Ademit, ku është gruja reja Ademit, thash, he more zot që shka me në korit me, me këto gra, thash, po pasha zotin, dajaki i shkona në ilaç. Ish dasht ma të vakt me praktiku këtë punë. Po e vallahi, pushka kishte mush me plumb të rrush. Po jo, bre, bre, Ti ko mi daja ku atë? Ua si në shko kum si? Koku. Po, po të ka zë drejt. Thash ta vroj këtë, po edhe na bashkë paqë t'ju. Po ai që kjo puna pak na kanë shkel në bisht, po një herë pa një herë e kanë harruat muhabetin. Ujin e xhamisë, pe djali e kore petën, po. Po, aga delinqi, kur si kanë thonë koj. Jena me atë farë hallakomën, në pleqni një kom dhe një për me lej. Mora Po, leju. kështu, leti se... Pështum, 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 po na bani budall kete pasha zotin, po na çoj ujë atje me na dhanë, kur kujt ujë nuk i dha me pi hiç. Hajde më, e ka i shmjet kërit, me kë. Se po na nin dikush marrë, pash një zot, po. Ti çoj kongën e vjetër me atonën. Po, po, je, je, mirë, unë me kështu atë, fallakun e më një herë. shumë mirë. Hajde, Qashtu, okej, hajde se mos, një shi. mos çel kështu muhabetin nëpër katon Je, se je, marrja je, e je, zotit. je, je, Hajde, hajde, hajde. E, o, atë, atë, bashkë bëndi me që. Ja, janë tranu krejt këta burra. Edhe na, jo që s'gabum, a? Veshën drequ e dil. A i ngon njeri rejat. E që tash ti, që që kjo është. Pse oj hanëmsha? Se ty s'ta kajti valla me shku në shehër. E mu shetite me blesh ka mos. Pse i na knaq barëm? Po, po, veç se dhe ajo knaqme na dul për hune. Qëta s'duroj burrat, çfarë qere kanë, a mirë, a keq, a mrrollt, a shtremta. Oh, nga moj kunat. Një qytet, një lezet, a po i non? Hajt pash zotin se edhe ju dyja s'jeni të hajrit, ha. A i qeni syle, ha? Her të njoni gjëm, her të tjetri gjëm. Her të njona, her të tjetra shkvike. Cili syl, a i joti? A i jemi? Kush more i jemi? Po dhe? A për diçka je tu fol ti? Po ti s'e hek pi goje, syllën. Mshile more gojën, mshileni more gojën, se pasha zotin ju ngrej zhag ju shti e ju gjuj pi ballkonit poshtë. Kështu, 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 kanë e gjunë më të pi ballkonit. Kanë mëri t'ja për një me e kia. T'ja për një me menon se mund është më na ngrej zhaga. Mëri. A pe mshile dhe ti? Mori mshilne gojën, po ju thom, se po ju nin dikush, ec mrena. Mori, Hin. mori, ti syle s'e hek pi goje dhe qëtaj për na rrej, a? Po do më na gjujt pi ballkonit, ti! Mshileni more gojën, hini, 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 hini mrena se po ju hi, dru po ju shkepi krejt. Oj vjehër, shka je në kujtime helbete, shka ki? Kurgjë s'jam. Jam tu kujtu për juve. Keni desht, jeni martu në katun. E, që tashti duroni ju katun. U zezum për zote, u zezum. Hajde, bo, hajde. Shkojnë do mojë, të rjetë, no. Që ujë të mush? Ujë të mush, ha? Po. Po s'pa. A kanë e keni vetë ju që keni dalë kështu pa leje me mush ujë? Po s'patëm ujë te shpia, u desht me dalë, ju asnjoni s'ket te shpia, ju. Aha, ngoni këtu çka po ju tham. Prej sodit, pa lejen e burrave, jo te dera, as në qenef s'guxoni me shku. A morët vesh? A qështu babushit? Po, babush, qashtu është? Qashtu me babushin? E para, Prej sodit. Duhesh me çu dorën e a me fol, a mos me fol. A, a qështu babushit? A bab, a bab, a bab, e kam çu dorën, a më fol, fol me babushin. A bab, kurgjo be s'kena harq te shpia, kurgjo, ha? A. Hiç, tak mm. s'ka. A po i non s'ka vëllai harq, a ka met naj sen a jo. As mill, as grosh, as... Ka, s'ka, mu edhe Agimit nuk na intereson hiç. Kjo është punë e grave, gjindu bani shka doni. A qështu babushit? Po, po, babush, qashtu, qashtu. Qashtu me babushin. E, qysh e gjeni zgjidhjen, është puna juve. A morën vesh? Qashtu? Hajde me babushin. Ku po shkon ti? Ec përmas. A e mush? Ec me babushin. Hajde. Hajde te shpia. Që, që? O bab, çka tu bo more ky me këtë shkallë? Kush me ush? Çka lyp n'shpi t'huj ky? Po se adem. Shi. Agim. Më moni be veç pak që shkallë. Nal. Moj, bë.